Do të vijë më tej nuk e gjen veten të përfaqësuar në asnjë prej premtimeve elektorale. Shoqata e para tetraplegjikëve në Shkodër shpreh shqetësimin në lidhje me harresën që u është bërë, ndërkohë që futja e kësaj kategorie në skemën e përshpejtuar të vaksinës do të ishte një ndihmë e madhe për ta. Ky është Sejmir Beqiri, kryetari i shoqatës së para dhe tetraplegjikëve në Shkodër. Beqiri shprehet i zgënjur nga programet elektorale të gjitha partive, pasi janë anashkaluar personat me aftësi ndryshe, dhe në asnjë pikë nuk përmendet kjo shtresë. Asnjë kandidat për deputet ose për deputete nuk e kam ndihmë të fol për shtresat me nevojë, për personat me aftësi të kufizuar, për të verbër, për asnjë kategori njerëzës. Vetëm thjesht të din, o vin votimet, jo këtë, jo në thjesht, por duhet që as për parësi e parë mendoj unë, për një njerëz që ka vizion. Këta nuk e kam ndihmë të fol, asnjë. Kam një këtan dhe më thanë, bile, adin, pothuajse me gjysmën e më shumë kam ballë takime grupos. Nuk kam ndonjë alap e kuq që më kap këtë target group. Ndonse ka pasur përmirësime në infrastrukturë, të disa institucione kanë ndërtuar rampa për të krijuar akses për këtë kategori, sërish ka shumë për të bërë në këtë drejtim, shprehet Beqiri. Ai shton se edhe në këtë zgjedhje personat me aftësi ndryshe do të kenë problematika për të bërë pjesë e procesit zgjedhor. Shumë vende mungojnë, domethënë, jo siç e dini vetë, shumë shkolla, shumë institucione mungojnë rampat pa fund prap. Si për personat me aftësi të kufizuar, si për pjesën e të verbëve si për tonë të janë qytetarët si tonë, ata kanë drejtën e vetë me votu, kështu që kanë me mërë një pjesë shumë e madhe pa votu për këtë arsye. Akuma me emergjente për Sejmirin është vaksinimi për këtë shtres, pasi për shkak të problemeve të tjera shëndetësore, ndihen të rezikuar. Unë e shëfë shumë të arsyshme shumë emergjente, sepse për këtë target grupë në duhet mu vaksinu. Sa më shpetë, sepse të pas edhe parasysh problematikat e tyne, sidomos për shtresen, se ne kena target grupin, po kena me pjesë moshash. Por moshën e tretë, kena target grupin, dhe janë shumë emergjente dhe mu vaksinu ata.